Dhe duke qenë se natyra e punës në këto kushte ka ndryshuar dhe faktikisht këtu unë dhe ata njerëz që punojnë në këtë godinë jemi të rrethuar nga kompjutera dhe nga informacione që vijnë nga të gjitha anët, sapo dëgjova për dëshmin e mjekut në fjalë, u interesova. U interesova më një herë, sepse ishte një dëshmi e çuditshme. Dhe ajo që mora, ishte fotografia e mjekut në fjalë, e postuar në faqen e tij, nga veta i, me një tekst dinjitos, që flet për sakrifica e vërtet, për të shpërtuar jetën e pacientëve, dhe me veshje speciale. Sepse e vërteta është që nuk ka asnjë mungesë, zero, për veshje speciale të personelit që duhet të trajtoj këto raste. Dhe po në të njëjtin informacion, mora dhe mjekun në jetën e tij private. Mjeku në jetën e tij private është i lirë, jo të thot ramaik, po të hidhet përpjet dhe të kërkoj që edhe unë të hidhem përpjet. Ama, nëse mjeku si qytetar ka të drejtat e veta dhe si mjek bën detyrën e vet, gjë që nuk e vë askush në dyshim, edhe pse është një shkelje etike që t'i shërbej në këtë moment një propagandë caktuar, si mundet një parti politike që pretendon të qeverisë vendin të angazhohet në këtë dezinformim skandalos. Megjithatë, unë nuk besoj se ka të paqarta lidhur me si mundet, pse mundet, por është hera e dytë në kaq pak kohë që përsëritet me tërmetin, dje, dhe jo dje para në 100 vjetë, po dje para pak muajsh, dhe me këtë emergjencë që ka sfiduar botën, faktikisht, jo thjesht Shqipërinë sot. Gjëra cilat nuk ndodhin as i vend botës. Në asnjë vend botës, nuk ndodhin.